ti lesh Ministrinë e Drejtësisë një ulci manja, që është një shte fatale për mendimin tim. Gjithsesi, ky është vizioni Ramës për drejtësinë, për ata të trumpetuar në reforma në drejtësisë, sepse ky do ta ndjek tani vazhdimsinë e reformës në drejtësisë, nuk është problemi që vetëm u votua, por edhe do implementohet apo jo, se këtë presin shqiptarët, por jo vetëm. Kështu që të zgjedhësh mendoj që ka pasur të zgjedhësh Ulci Manjën si ministri i drejtësisë, mendoj që Rama ka pasur një sens humorit lartë.